Po bëhen gati 10 muaj nga tragedia në spitalin modular në Tetov, ndërsa prokuroria e ndër nuk ka drejtuar gishtin dhe jaskujt si fajtor për rastin, edhe pse muaj më par, u tha se do të ngritin pa din dhe katër personave. Edhe pas ka të muajve, prokuroria e ndër thot se përgatitja e vendimit është në procese si për. Bëhet fjal për një qështje komplekse në të cilën duhet shpjeguar me kujtës dhe saktësi të gjitha aspektet e përgjëcis penalet të përsaktuar dhe të renditën të gjitha prova që e mbështesin atë sa po të merët vendimi, publiku do të njohtohet me njëherë. Autoritetet vazhdimisht kanë ripërsëritur se shkaktarët për zjarin do t'i tregoj raporti Gjerman, i cili po thua se 6 muaj më par ka rritur në duart e prokuroris, po edhe për kunder fakti që organet e drecisi kanë të gjitha provat në duar, ende nuk ka akt akus. Pyetëm kretar në këshillit të prokurorve Antonio Jolevski, se a do të inicojnë procedur kundrejt prokurorove të cilët kanë lëndër në duar e nuk po ndërmarin veprime. Iskluqivo Ekskluzivisht, na bara ekskluzivisht kërkesës për inicim të procedurës disiplinore është ose prokurori publik i Maqedonisë së Veriut ose prokurorët e lartë. Kështu që në këtë moment këtë pyetje duhet ta drejtoni atje, të pyesni nëse ata kanë pasur ndonjë procedurë. Ne as nuk mund ta dim sepse do të del sigur ne përziemi në punën e komisionit disiplinor, ndërsa në shkallën e dytë duhet të vendosim ne e vetë mja përdjeci ndërmarë pas tragedis është ajo morale, me dorheqe në Ministrit të Shëndecis Venko Filip dhe zëvëndësit e ti Iler Hasani, të cilët nuk pa të mpranuar nga Krye Ministri Zaedh. Dorheqe dhanë dhe dy drejtorët të spitalit, më të qëtator të vitit të kaluar në spitalin modular të tetovës humbën jetën 14 persona, prej të cilve 12 pacient dhe 2 persona që kujdesishim për familjarët e tyre.